76 milion euro më shumë se këto vit do këtë shteti në dispozicion vitin e ardhshëm. Por marë parasysh shkallën e inflacionit për një ish-ministër që menaxhoi paran shtetit, 76 milion nuk mund të konsiderohet rritje. Nuk o rritje, është zvoglim, është degradim. Pse e them këtë? Vetëm inflacioni në mund shtator, zyrtarisht nga gjesioni statistika është deklaru që është 4.2%. Rritja 100 milion, është as 1% rritje. Është zvoglim edhe nominal edhe real. Ndonë se Ministri Financave Ekuran Murati theksoi se me rritjen e bugjetit do ketë ndarje më të madhe në pëthuajse të gjitha dikasteret, Shatri vlerëson se qeveria po manipulon me numra. Kam një rritë krejtve, lira e parave, shuma e parave, kur janë krejt 100 milion e kanë mundo në gjardhët organizata bugjetore. Ajo është zvoglim i tyrave bugjetore për organizatat bugjetore. Sidoqoftë, sipas profesorit të ekonomisë Medajna Shani, me politikat aktuale fiskale, qeveria as që do mund ta realizoj bugjetin prej 3.3 miliard eurosh. Nuk ka një program të qartë, nuk ka politika zhvillimore, nuk janë marë parasysh të dhëna të cilat mundet me u paraqit në vitin 2024, se rezultati liberalizimit të vizave, nuk është duke bo asgjë në pengesën për me ik të rinj të Kosovës dhe çdo ikje qytetarëve të Kosovës në vendet e bashkimit evropian ka më ndiku automatikisht edhe në zvoglimin e buxhetit të Kosovës. Hashani ka rezerva që edhe rritja e koeficientit të pagave prej 110 eurosh, të cilin e paralajmëroi ministri Murati, nuk mund të realizohet me këtë buxhet të parapar.